Nuk ishte koha që ti të largosh nga jeta. Por ja që me gjithë se pas 25 vjeç, lufta të mori me vetë. Ti ishe një ero lufta për ndalëshu. Ti ishe një shok, një djalë, një njeri me shumë vlerë në kuptim në plot të kësaj fjallë. Unë pata fatin e madhë të bëj një copë rrugë me ty o djalë, dhe jam i bindur se rrugtova me një hero. Sepse ty e dhëron, në asë një qastë, nuk të mungoj siguria, thjeshtësia, qartësia për detyrën, kurajua dhe fuqia për të bërë më të mirën për lirinë atë dhe. Tjegron ishe një luftari gatë shumë për sakrificë, për të bërë më të mirën, për të bërë gjdo betej dhe gjithë luftën të sukseshëm. Unë duke qënë pranë teje, jam djerë mirë, jam djerë i sigurët, jam djerë i motivuar, jam djerë i plotë dhe me shumë guxim, duke pasur më shumë besim të ajo që po realizohi. Tjegron luftove gjithë jetën që nga moshë e fëmiris për të shlirur atë dheun të ishte i lirë dhe nuk mund të veproje ndryshë, sepse ishe i biri Ismail Haradinaj. Ishe vllai i Naimit e i Nasimit. Ishe bashkëluftar e bashkëveprimtar me luftarët më nëzat të Gëllogjanit, të Dugagjinit, të Kosovës e gjithë kombi shqiptar. Ti luftove për ta parë të lirë familjen dhe gjithë shqiptarët. Luftove për ta bërë botën vend më të mirë. Ti agroni deshe shumë shokët, bashkëluftarët dhe gjithë shqiptarët, sepse ndiheshe i obliguar për të vazhduar realizim në një vepre e cila themelet i kishte ndërbreza. Prej Nasimit dhe prej teje e kam dëgjuar atë shprehje në veçantë, duhet të luftojmë shumë dhe fort për që në denjët jemi bitë e Ismail Haradinajt. Ky deklarim ju ka bërë shumë të madhe në sytë e mi dhe në mendjen time i dashur agron. Unë jam i lumtur që kam pasur fatin të jem bashkë me ty një pjesë kohë në rrugët e luftës, sepse kisha dhe kam bindjen, se kam ecur me një njeri që nuk ndalej dhe ishte i gatshëm për të kryer detyrat larta trimërie e vetmohimi, që ishte i gatshëm për të dhënë jetën për atë dhe. Kam ecur me një njeri që mishëron të vetit më të mirat kohës së zjarët të luftës shërimtare të Kosovës, duke qenë luftari ushtrisë lavdishme shërimtare që ishte bartësia asaj lufte titanësh, e cila na solli lirinë dhe dinjitetin kombëtar. Kam ecur me njëri i cili ishte dhe bëhi vazhdimisht shembull frymëzimi për luftëtarët e tjerë, një njëri i shquar për heroizmat e tij në çdo situatë. Ti e kishe mundur armikun, agroni dashur. Për ty, fitoria ishte që shekohe, dhe këtë bindje u a deklaroje luftarëve në çdo qast. Ti ishe biri një vigani dhe bërë gjitha përpjekjet të ngjash ati, prandaj edhe vepra jote është e madhe dhe e lavdishme. Të nderuar të pranishëm, agron Haradinaj bërë një jetë të mbushur plot me vepra kombëtare, plot me sakrifica, plot me vuajtje, plot me luftë, dhe të gjitha këto, jo për të lartësuar emrin e ti, por dinitetin dhe identitetin e veprës së ti për atë dhe e kom. A i mishroj cilësit më të lartë atë një luftari që mban pesha të ronda dhe ecën pa këthyr kokën prapa për të parë madhështi në veprës së ti, duke e mundur armikun dhe për të vjuar më tej, pa zhurëm. Ishte një luftari të të përra. Ashtu sikur se kërkonte edhe nga të tjerë disiplinë të rrept ushtarake dhe luftarake. Ishte i drejt për drejt për të fuqizuar gjendjen në interes të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Në çdo mjedis, ai do të shquhej shumë me punën,
veprimtarinë dhe luftën e tij, duke u bërë shembull frymëzimi e nxitje për të tjerët. Ai ishte përkrahas i luftëtarëve të rinj dhe me shumë sinqeritet u jepte ndihmën e nevojshme për t'i bërë ata që të ndiheshin të sigurt. Gjithnjë i ka inkurajuar luftëtarët gjithmonë do ta gjente kohën për të biseduar me ta, për të treguar përvojën e tij në vijat e frontit. Ishte aq miqësor sa bënte përshtypje për të gjithë, për qetësinë dhe lëvizje shumë rinë dinamike për të kryer detyrat e tij e për të treguar se si duheshin kryer ata. Prandaj edhe vlerësoj se Agroni ishte një hero, pasi ti jesh i tillë nuk është kusht, vetëm ti jesh i famshëm. Ti jesh çdo ditë në ekrane të televizorëve. Por ti jesh i thjeshtë, i qetë, i urtë e me vepra të mëdha, të cilat zënë vend në jetën njerëzore. Ishte një hero sepse i ishte dedikuar përfundimisht atë dheu të ti. Jeta familjare, personale dhe komtare e këshin për të tim. A i kishte të i kaluar frigën e ti të brendshme për hirë të dashurisë nga jetë dheut, në mbandë të zgjuar të rëmërin, duke të i kaluar dhimbjen, angthin dhe frigën, duke besuar të këdhetja dhe të ideja për cilë luftonte. Agron Haradinaj, një djalë që të rëgonte shumë i ri, por që ishte trim, i kucim shumë dhe i pandalshëm. A i ishte përzgjedhur e dërguar pranë meje për një periudhë kohë që të kryente misionin e tij luftarak. Unë ruaj kujtimet më të mrekullueshme për forcën e tij, për besnikërinë dhe dinamizmin, për papërtueshmërinë, për guximin, për aftësitë luftarake e për intelektin e tij. Agronin e vura në kontakt të drejtë për drejtë edhe me ushtarakët special të forcave të Shtetit Bashkuar të Amerikës, me cilët bashkuna e unë, i cili kërë më mungoja komunikon e vetë me ta dhe nuk bëri asë një gabim, nuk pati asë një ngecje të qështjeve ditore të zjarit të NATO-s, të cilat i koordinoi Agroni. Vetëm a i kishte të drejt të kërkon të zjarë, kur atë nuk isha mundësi të kërkoja unë vetë. Vetëm Agron Haradinaj kishte këtë të drejt dhe askush tjetër. Dhe mund të them pa hezitim, se a i e ka kryer në mënyrë më të mirë të mundshme atë detyrë, me përgjegjësi dhe ka ruajtur plotësisht sekretin e punës së tij, qoftë edhe nga kolegët e qendrës operacionale të grumbullimit të operacioneve edhe të informacionit të ushtrisë qendrore të Kosovës. Dhe më mirë për këtë, e din bashkëpunëtorin më të afër asaj kohe, Ramuz Kelmandi. I shpreh mirënjohje Agronit për atë veprimtari tepër serioze dhe me shumë përgjegjësi që pavarësisht se ishte mbi mundësitë e tij, e ka kryer në mënyrën më të saktë të mundsh. Agroni dashur, do të takohemi një ditë. Do të dijon të ti. Të qoftë i lehtë dhe ujtokës mund. Lavdi jetës dhe veprës së luftëtarit Agron Haradinaj.